filluam kështu këtë të diel me këngën dashnia nga Ana Kabashi. Jemi zhvendosur, është kohë pushimesh dhe ne pasi që nuk mund të lëvizim për malë të zi, për Shqipëri do të shkonim, por nuk e dinim se si do të na shkoj puna e ku do të mund të vendoseshim dhe të përgatisnim edhe programet për ju, kështu që u zhvendosëm në një shtëpis të vogël në Brezovit, së paku ajrë të pastër të marim dhe të shetisim në për Të shetisim në përpyje, ndoshta ujkusisht atyje. Ujk, gjapo bën! Do të shetisim pak në ajrë të pastër në Brezovicën tonë të bukur dhe të vazhdojmë edhe me programet për ju. Miq të nderuar, në këto momente tani e kemi një pronar dhe një biznismen fantastik të ri, i cili e ka i ka disa në të vërtet, disa pizzeri, disa kafeteri në për Prishtinë. Ju të gjithë e dini, jo vetëm në Kosovë, po edhe ju në diaspor e dini sa që pizzën apo sa që kafen. Edhe e kemi marrë enkas për shkak se Shpend Thaqi, i cili është pronar i këtyne, nuk e ka ndalë punën asë një ditë, ka punuar me delivery me një herë. Shpend halal të kopt! Përshëndetje, halal, jemi munu me punu pak diçka me gjese në rrethorat cilat kemi operu kanë qenë në rrethorat që si kemi paramendu asë njëherë që mundën me ndodhë. Mirë po ja që ndodhë edhe me njëve si me shumicën e botës ose krejt botën edhe u deshë në gjinë disi. Ka qenë një punë e lëdhshme me stres, me ngarkes, për shkak të rrethorat në cilat kemi operu, pa ka shumë si gjendje lufte, mirë po, ja dollëm disi edhe përse që... A ke punu me staf të reduktum, apo? Ne operojme, si që të cekë edhe në hymje të emisionit, operojme dy brendet, me sa që pizën dhe sa që kafen. Të gjitha pikat kanë qenë të mbyllura përveç pikës së deliverit. Në më thonë, rrëdhe mishë dhe stafi ka qenë një reduktum. Kemi munu me bo një përzgjedhje edhe një rotacion të punëtorëve, ashtu që të punojnë, më s'punojnë veç një grupi punëtorë, mirë po tjenë rotacion. Mirë po, në krasim i numër në punëtorëve që ne kemi konsum, sigurisht që numëri ka qenë dukë shumë reduktum. Po e zëm që keni punu me staf shumë të reduktum edhe edhe kërkesat kanë qenë të reduktume. Sa ka ndiku kjo në biznisin tuaj në përgjithsi? Po, edhe biznisi jo një gastronomisë dhe deliris dhe me thonë ka qenë shumë i afektum prej pandemisë. Edhe nuk është e madhë shme realisht sa ka qenë dami i madhë, mirë po të tentojmë të rime këmbëmi. Situata me për cilën kemi kalu ka qenë as pak e favorshme, nuk ka qenë e letë as për neve me marrë vendime me punu, as për punëtorët me ardhë me punu, mirë po u desh në gjinë, damet jenë të konsiderushme, jenë shumë të mëdha, edhe kemi pas me disa mirë kuptim, me disa qira dhënës, me disa s'kemi pas, me disa punëtorë pashtu. Ka qenë një situatë e pa parashikume për të gjithë, mirë po marë parasysh që kemi shumë punësum, ka pasë prej aty në punëtorëve që kanë me në gjendje jo të mirë financiare, kanë kërku ndihmë prej kompanisë e kështu me radhë. Nuk është që kemi pas një përkrahje të madhe, normalisht prej shtetit për shkak të situatës edhe në për cilën kemi kalu. Mirë po, disi u përmbledhëm edhe te i kalum me shumë pasoja, shpresojmë që mës të harrohet dhe mës në kthehet, si kur të gjitha bizneset, edhe biznesi jo në ka pësu një dëmë shumë të madhë, edhe të shohem qysh për vazhdo në tutje. Të njëjtat ankesa, praktikisht jo ankesa, po të njëjtat fakte po i paraqesin edhe gastronomët italiane, gastronomët austriak, të gjitha se une po i lexoj, edhe pse shteti andej ka ndihmu në një farë forme, me gjitha të është ndjeshëm, është reduktuar numri i restoraneve, si për shembull në veriun e Italisë, një numër i restoraneve nuk janë hapë fare, pavarësisht se Italia u hapë, nuk janë hapë fare për me punua. E ke pas dyshime tip, a me hapa, a mës me hapa? Du me folë për 2-3 gjana që lidhe me këtë që ju e cekët. Gjaja e parë për cilën du me diskutu me juve sot është edhe gatishmëria e klientve për me përësit dhe se për me frekuentu restoranat.
në momentin që ka fillu pandemia, edhe me delivery ka qenë shumë problem, sepse njerëzit kanë pas hezitime a me porosit, a jo, mos po infektuemi, mos ka punëtor të infektum, me gjithë se ne kemi bo shumë kujdes, kemi marrë në stop të gjitha masat që me evitu çdo lloj problemi. Edhe problemi tjetër është që edhe kur jemi hap, dhe tëtë për ata që nuk e kanë informatën e sakt, hapja në Kosovë është bërë në tri faza. Restoranet jenë hapë vetëm për takeaway në fazën e dytë, që për neve ka qenë një problem shumë i madhë, sepse në momentin që e hapë, kam fillu është tash më pagu qirajat, me thirë punëtorë, edhe kemi funksionu, shpenzimet operacionale kanë qenë të njëta sigur kur operojmë edhe me lokale për brenda, ka qenë kjo një ngarkesë shumë e madhe. Edhe e dyta, po ne kur është bo hapja faza e tretë, jemi shumë limitum, do të me pas hapsirat, po ne tavolinat dhe karikat largume, është dashtë shpenzime, shtesë, printimi me njëve një përderim, thika, piruna, shumë gjana tjera do të thëtë që ka ndryshu prej para pandemisë që për neve janë kostoshtesë, edhe ka shumë njerëz edhe këto që kanë konsideru ka dhe prej atyne që kanë vendosë për mësë mi hapë fare dhe risa të regullohet, sepse të realisht e hapë biznesin për me operu ose për me punu, mirë po nëse veç nuk operën si duhet ato shpenzimet ose obligimet veç kojnë të rritë, kështu që njerëz të kanë bo një matematik të thjeshtë edhe kanë ardhë një vendim që ma mirë është mësë me hapë, dhe sa të qetësohet pak situata dhe fillojmë gjanat me marrë vetën, për mes me kriju shpenzime shtesë. Dhe tëtë është një situatë që është fështirë me uqinë. Me të i kalu, po. Neve jemi edhe në përqendra tregtare dhe aty është vrejtë mas shumë të me të në drejtën. Jemi në disa qendra tregtare në Kosovë, edhe ajo ka pas një impakt pa e gi të madhë. Sepse... Por me gjitha të po thuat që virusi po e humë fuqinë, sidomos se çdo virus, si edhe kemi lexu 6 muaj ditë jetë ka. Edhe si po thonë infektologët e huaje dhe vendor, po thonë që i ka ra fuqia dhe do t'i bjerë fuqia. Kështu që pritet që korriku dhe gushti të jetë i mirë për të gjithë, për shkak të shëndetit, mirë po i mirë edhe për juve gastronomëve. Qëfar pret ti prej muajit korrik dhe gusht ty marrë parasysh që e po hapet edhe aeroporti? Hapja aeroportit konsideroj që ka qenë njëra prej vendimeve më dhura. Unë nuk du me interferu se nuk jam i fushës epidemiologjisë dhe nuk kam informata mirë prej asaj që apëshojem. Situata nuk është e favorshme asë në Kosovë, asë në vendet në rajon, mirë po unë konsideroj që për mës me shkaktu dame edhe të tjera ekonomike, financiare, ka qeni vendimi duhur. Nuk jam i thirur me dita ardhasht ma herët a ma vonë, mirë po konsideroj që është në kohën për me ardhë diaspora, sepse me gjithë e dim që Kosova është nëvarën direkt prej remitencave dhe prej diasporas. Unë konsideroj që kjo ka me qeni ndirmes shumë e madhe e për jo vesh për gastronomi, për hotelerin, për dhe gjitha bizneset, sepse dim qëfar impakti ka diaspora në Kosovë, edhe besoj që diaspora me gjitha ata kanë kalu një situatë, si kur ne jo heqë të letë, do me thonë kanë kalu në përvështirësi, edhe atje kanë shumë ndërmarë sukses shumë që kanë biznese, platet që bonojnë, do me thonë kanë pas, nuk i kanë pas tyrat e zakonshme, mirë për të shpresojmë, edhe kësa herë si gjithë dëherë që diaspora ka me qenë shtytë si kryesor, për të kalimin e çdo krize. Do me thonë, qysh ka qenë në 3-4 dekadat e fundit me vazhdu prapë, edhe besoj shumë që do të vinë, nuk e din që farë mase do të vinë, mirë po ma merë menja që kjo ka me qenë një kthes shumë e madhe, unë shpresoj që pashë në lojme nuk e di, ashtë e mërtet e ndë spëdi punën edhe lejimit darsmeve të hengjeve, sepse kjo ka qenë, po më ne është një temë në vete, mirë po që ka ndikim shumë madhe nëse do të vinë apo jo diaspora. Mirë po, besoj edhe shpresoj shumë që kjo ka me qenë një kthesë shumë e madhe. Ne operojmë edhe në Maqedoni, edhe aty kemi pas dame të mëdha, atje situata është shumë e rëndë. Do të thotë na jemi më mëdhalisht në Tetovë dhe aty u bë gati për në Gostivar. Mirë po, aty kanë qenë damet edhe më të mëdha se në Kosovë. Shpresojmë që edhe atje do të fillet situata dhe do t'i kthehemi normalitetit sa më shpejt jetë mundur. Mirë, shpend për fund. Para se ta shohim një recetë nga Saç Pizza, për fund, a jeni të gatshëm? Po besoj që ne kemi marrë të gjitha masat e duhura për me u kthy punës normal, edhe besoj që nuk do të ketë asnjë lloj problemi. Shpresojmë shumë që të kemi mirëkuptim
prej të gjitha institucioneve shtetërore, po edhe pe klientëve, ne si biznes, me që jemi shumë pika, jemi bajagit organizum, kemi marrë gjithë shka që ka na shpërku prej vendimeve që i kanë zjerë qeveria, edhe po shpresoj që jemi gjithë shka ngati veç Ledvine dhe i mirë presim si çdo herë. U bo shpend, faleminderit shumë, edhe uroj që edhe sa shpica, edhe sa kafeja të jenë plot në distancë, kështu që shumë suksese ty, shumë suksese edhe kolegëve tu. Unë dash, miqtë e mi, po i lë me recetën e sak shpicës, qëfar pizze ka pregadit kuzhinjeri juaj? Për sot ka vendos me pregadit pizzen chicken broccoli, që është me pull të freskët dhe me broccoli të freskët, shpesoj t'ju pëlqej. Edhe nëse më lejon edhe për fund, ne kemi fillu këtë vit, do me thonë, zgjerimin e saq pizzës o saq kafes në qytetet e tjera. Jemi në Prizren, Lipjan, Ferizaj, kemi pas edhe jashtë Kosovës bajegi disa takime, cilat në ndërprejti pandemija, po shpresojmë sepse shumë shpejt i kthehemi asaj tempo të punës që në veç e këshim fillu, edhe aty në klientve që i kemi premtu që do t'ju vim se cilin në qytetet e tyre, premtimin do tentojmë të mboj maksimalisht. Një faleminderit shumë për mundësin, edhe shpresoj që si ne edhe të gjitha bizneset që farë dhe që ofshë në Kosovë, t'i kthehemi sa ma shpejt normalitetit edhe rutinës që në kemi pas, ata që i ka prej pandemija, shpresoj të kalojnë sa ma letë, edhe mos kemë pasoja. Faleminderit shumë, shumë suksese në këto qytete tjera, me saq kafen edhe saq pizzën. Ndërsa miq të nderuar, derisa unë po përshëndetem me Shpendin, Shpend Taçin, unë ju preferoj që ta ndiqni një recetë të një pizze me pul dhe brokoli. Pas të kemi përgatitur rumi, vendosim salcën e domatave. Pastaj vendosim kashkavotin, po mozzarella. Vendosim sesamin. Pastaj vendosim mishin e pulës. Dhe brokollin e freskët. Vendosim edhe pak kecerolë të bëjmë të tenqën. Dhe edhe fund të vendosim ujdan. Pastaj vendosim pizzën e fundit për 2-3 minuta. Pra, kjo ishte pizza chicken broccoli, e sa pizza jeni të mirësore. Faleminderit. Përshëndetje. Unë sot do të gatuaj pasta dhe atë pasta në ta gjësisht në fukë. Loje pasta dhe është mjaft i madh dhe ato si pas formës edhe janë të emërtumërë. Unë sot do të gatuaj lumake, gjithësisht në shqip kërni. Uj po vlon, hidhët krep, me që duhet shumë uj për pasta, në mënyrë që pastaj ato mos të kundërmoj në mirë, një qita dy lumë mesme krep dhe parafërsisht një lukë
vaj. Vaj, që ato, mas ante, mos të në gjitha. Pastat, loj të zbuluara. Të pat nuk do të zbuluara. Unë do t'i përgadis me mishpule, speca, të cilave pastaj u qes krip, piper, piper mediteran, pak rigon, piper me para, pak djeks, kushe don. Pasta të zjen, unë do t'i kulloj dhe zakonisht kur përgadis tavë në furë, i shpërlaj në mënyrë që deri sa e përgatis mishin dhe salcën, këto mos të ngjita. Do t'a fërgoj mishin në një lukë vaj, jo më tjetër, hidhet shumë pak kinë. Në mënyrë që t'i vjen një aromë shumë e mirë, vendoset mishin. Mishi t'i hivët hudër t'luhur, kryp, piper, dhe piper mediteran, hivët spec me para, zësisht piper me para. Dhe që se mduke rigon. Dhe përsiet, deri sa të shterët këj dangu këtu që rëshoj mishi. Dhe në fund, piper kuq. Spec i kuq i verë, spec jeshil. Se qëfar e kemë. Së bashku këto përgohën për atër 3-4 minut. Jo ma tjetër, sepse specët do të vazhdojnë zirje dhe të një prave në këtë. Dhe krejt në pun, i vëtë me dëmës i krejt në mëtë. Ka një përgatit dhe të salca bechamel me 2 lukë gjarë. Gjarë. I dhe të mjeli, duke përzi vazhdimisht, përgohet pak, jo gjatë, sepse salca do tjetë e barë. Nuk duhet me në gjyrë. Salcës i hidhen 3 gota qumësht, duke përzi vazhdimisht, pasi i mori disa valë, unë do t'ja qes, afro 50 ml, ajkë qumështi, dhe 50 gram dja parmezan. E tani hidhen me mesët. Kryp, rigon, ora moskat, pak piper, dhe piper me fara gjithashtu. Salca është i gatshme, e provoni vetëm për kryp. Në tepsi të lyrë me yndyrë, i dhe të pak salcë, pasta, 3 radhë tjetë pasta dhe 2 radhë mish, kurse salcë gjithashtu 3 radhë. Ka një hivët mish, sipër, gjysme mishit dhe specave.
tani i rjevet salca, sipër. Sipër i rjevet djath, mozzarella dhe kashkaval që shkrije. Ju mund t'a zgjatni si pas dëshirës. Pasi umbullua me kashkaval, hidhet pak ketchup dhe futet në furrë të nxehtë me temperaturë 200 gradë që të piqet për afro 15 minutë. Dhe pasta është e gatshme. Kjo, nga momenti që filloj me vlu, do të thotë unë dhe mirë, e dash edhe 15 minuta. O, sa e mirë. O, sa e mirë për i fjallë. Me këllushme. Shumë. Që do të thotë kjo është për 6 persona. Që ose hatë si para gjithë, kuptohë. Pasta është e gatshme për një kohë shumë të shkurt. Nëse ju e përgatitni, ju e përfitoni. Gatimi ditëret i paparashikueshëm. Por me Vegeta, gjella jote është gjithmonë 100% e suksesshme dhe 100% e shijshme. Vegeta, 100% origjinale. A e dini se sardelet përmbajnë 2 herë më shumë proteina se djathi i njom? Ato kanë 2 herë më shumë vitamin D se vezët, pastaj 3 herë më shumë kalcium se qumshti. Vetëm peshk, krip dhe vaj, ku ka më të fortë se sardelet? Eva dhe Mirela Sardelet. E dini cila është kompania me rjetin më të madhë të dyqaneve elektroshtëpiake në Kosovë? Eksperienca, profesionalizmi dhe cilësia e bëjnë që kompania Aztek të jetë distributor lider i teknologjisë, si dhe kompania me rjetin më të madhë të dyqaneve dhe teknologjisë në Kosovë, duke përfshirë 18 pika të shitjes në të gjithë territorin e Kosovës, e gjitha ajo që ka ju duhet, Aztek ju ofron. Aztek përfshin të gjitha kategoritë e produkteve duke filluar nga teknika e bardhë, TV dhe IT, telefoni, elektroshtëpiake të vogla, produkte të kujdesit personal, produkte për ngrohje, ftohje e të tjerë. Aztek ka një gamë të zgjeruar me produkte dhe brende të njohura ndërkombëtare si Philips, Samsung, Toshiba, Sharp, Lenovo, Bosch, Blackview, Remington, Babyliss, Hugo, Electrolux dhe Clatronix. Aztek ju ofron atë që nuk mund ta gjeni ndonjë tjetër. Shijo momentin me brendet Arsi. Fotografit që i pat janë fotografit të punimeve të një artisti fenomenal që ne e kemi në Kosovë e që jeton në Gjakovë dhe një artisti i cili 3 herë me radhë ka thyer rekordin Guinness. Ai është Alkent Pozhegu. Alkentin momentalisht e kemi përballë online.
Ma si spomundemi, asna me shkungjakon, asna alkenti me arknej, se ende po e rujma distancën fizike, po jo sociale, se me gjithate po shoqrohemi. Alkent, si e? Mirë, faleminderit, ju ajni mirë. Shabone mërdjallë s'kom po që 5-6 vjetë. E, po të nga ra puna, fatë mirësirë se e patëm një mundësia pet kontaktin. Dhe gja, ti ke qenë para 5-6 vjetë në emision të unë, sa e majnë men. Po. Edhe atëhere ke pasë ba një punë fantastike, edhe në të vërtet ti ke fillu me gjëra në ushqim. Une si, kur se harroj atë farë sharqinin që që ki pasë bo e ki pasë. Kismet vima, pet kismet e bojmë në emision. Gjithsesi, mirë po tash t'flasim për qito vitet e fundit. Ti ke thy 3 rekorde. E ki punu Donald Trumpin, e ki punu Cristianon... Rita Ora. Po, edhe Rita Orën 200 metra për mduke ta, qka ka qenë? Po, 200 metra katror. Edhe si ishte? Po, me të vërtet ka qenë një punë jo e letë dhe e vështirë, sepse mundësia dhe vështërësit ma të ndohet mjën të sigurin nga anën financiare. I po fatë mirësisht e kam një grup shokësh nga Gjakova, se cilët me punojmë gjithë së bashku, koordinojmë dhe me shokë natësi i realizojmë dhe suksesin një arrijim. Bravo! Mirë, kjo punimi i fundit i Rita Orës, një këngëtare të kronë... Rita Orës është ditë një ti, vjetë ka qenë i mramë ti i rekordit gjenisit Donald Trumpi, presidenti i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po, e Rita ka qenë 2017-ën, po mduke të... 2017-ën ka qenë Rita, rekordit dytë. A ka qenë në Gjermani Rita, apo kjo e Donaldit ka qenë në Gjermani? Cila ka qenë? Kategoria Rita Orës, po? Para se certifikona unë, në Gjakov, ka qenë rekordit i Zisus në Gjermani. Qytetin nuk më kujtohet, nëse zgaboj ka qenë dhe 230 metra katrorë, 240 metra katrorë. Wow! Mirë, po në vitin 2017, patëm fatin e mirë, të athejmë atë rekord në qytetin e Gjakovës, në qytetin e Kosovës, dhe tani ekzistush me atë kategori është 300 metra katrorë që e mbojmë për momentin. Bravo! E mirë, e këtë figurën e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sa metra katrorë e ki, qysh e ki bo, me qka e ke bo? Kjo ka qenë kategoria parë që më certifikua në vitin 2014, është e njëta kategori, që ka qenë me 400 metra katrorë, i po me vërtet 500 metra katrorë, tash vjetë në vitin 2019 e kemi po me 560 metra katrorë, presidenti Amerikës, janë shfrytzu rrëth 4.000 kg pohra, ose 4 tonë, ka qenë grëmë, misër, portin dildin, këto ka qenë disa ngjyrat përzime dhe të kombinune, që e ka njëtë portretin e presidentit Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Më të vërtet për mu knatësi e veçantë, sepse i kom pasë disa ide për atë popullit Amerikan të kom të pak të një mundësi të falendërin një shoj respekte dhe falendërin një po kontributin e dhe për shtetëpërimin e Republikës Kosovës. Për shikuesit tonë të tregojmë se Alkenti ka filluar shumë, në mënyrë shumë modeste prej gjërave elementare në kuzhinë, do të thot që i ka pasë, edhe arti ti nuk është ndalë aty. Do me thonë, një kuzhin e vogël nuk ka mujt me e ka përthy talentin e Alkentit edhe vullnetin e ambicjen e Alkentit dhe ka shpërthy në pi 500 metra katron. Edhe ka rrit deri te 3 thyrje të rekordit të librit të Guinnessit për rekordet më të mëdha në botë. Mirë, Alkent, gjatë periudhës së pandemisë, ke qenë tanë kohën në Gjakov. Po. Qka ke bo? E di e pom ato që e ke bo rinin shpe. Tjetër, a ki bo në esen tjetër? Fatë mirësish kom pas një pjesë materialit, forat dhe kukrave. Ma ato mundësi që kom pas, jem, po, kom gjithë disa i pjesë ka mund të realizoj. E kom realizu një flutër, një sëp, një zemër, në midi zemërës ka qenë një sy, dhe një fjali që jemi mundu të jemi gjithë së bashku dhe të ta kemi një mundësi të kalohim sa me mirë, sa me shpejt, me një mesaj dhe një shpejt. Dhe ka qenë një mesaj djemë të asfaltit që kanë kontribuën në ushtrinë qërëntarët Kosovës. Ka qenë disa përnime që si pas mundësive që i kam pasi këmë realizu dhe të humbi ko dhe t'jemë disa përnime atraktive t'i publikën e përrejet e sociale dhe kam punu disa nga pëmë dhe përrimet disa figura apo
punime atraktive atë hortit frutave. Bravo, bravo, shumë bukur. Do me thonë nuk je mërzit në pandemi, edhe sa veta të kanë ndihmu, më trego? A të kanë ndihmu dikush? Jo, gjatë kohës pandemimi s'ki kam përnu vetëm. Veç vetëm, bravo. E gjithat punime ki bo veç vetëm? Vetëm e kom bo, po. Wow. Një pjesë të borët, ose një pjesë ku kom pas mundësi ma të lirë. E kom pas edhe, në kom nëzirë formë pikat detajone. Dhe kom shtri kohrat në bas idesë lirë që shumë ka e kom pas edhe. Mirë, për Donald Trumpin, sa vetat kanë ndihmu? A them, tretën, për Donald Trumpin kemi përnu rrëth 15 vetë. Jemi një grupë shokësh, më të vërtet, unë duhet të falenderoj shumë, sepse mendimin e tënë dhe rezultati pozitiv arrije. Është një mund shumë i madh dhe përkushtohem shumë, sepse duhet gjithë projekte detajohet një detaje, duhet të angazhohem të siguroj gjithë materialin e nevojshëm, dhe sidomos kokrat të jetë në ngjyrë natyrale, sepse nuk më lejohet kokrat të ngjyrose, dhe fatmirësisht e kam një mirë kuptim da i dikuj sepse ma jep një pjesë të kohrave, e shfrytëzoj dhe ktheja pret për shfrytëzohet për shqitje prapë. Presojmë se do të gjindem donator për çështjet të tilla, se nuk është gjë e vogël që një person i vetëm së bashku me një 15-16 shok me fut Kosovën në rekordet të Guinnessit, ty marë parasysh që krejt bota konkuron për atë rekord. Me të vërtet, për mu ka qenë një knatësi pak ma veçantë rrëth Donald Trumpit, sepse ka pas shumë media ndërkombëtare që kanë shkru dhe kanë publiku. Kam pas fatin të apërcjellë në një rrëtë social, nuk e din cilin adresë, ka qenë edhe informune edhe NDNI dhe administrata presidentin Trump, se ka pa këtë punim. Me të vërtet, ka qenë një knatësi sepse aty është cekë qyteti Gjakovës ku është realizu mozaiku dhe qyteti Kosovës. Do më thonë, ta kesh një mundësi ta ndërën të respektojnë një president dhe ta prezentojnë qytetin edhe shtetin, më të vërtet një ndjenë edhe një knatësi e veçantë për ne. Alkend, faleminderit shumë për këto informacione dhe faleminderit shumë që ishe i gatshëm të jesh në emisionin tonë Diçka Po Zihet. Unë shumë shpresoj që do të shihemi ne live në studio, ku për shikuesit e mi do të bësh një miniatur të vogël, deri sa dikush tjetër gatur ti e bën një miniatur të vogël. A bën tash për miqtë e mi me tregu se çka e ke punu tash enkas për ta? Tash, për këta e kam punu një bostan. Njënin anë është të punu një lullë, ndërsa një anën tjetër është të akumbion një surprise për ju. Dhe pres vlerësimin nga ana teje. Okej. Okay. Po, Alkend, faleminderit shumë. Unë të përqafoj kështu prej së largu, ndërsa shpresoj të shihemi edhe të përqafoj edhe kështu në studio. Mirëmbeç dhe shumë të fala miqve që po të ndihmojnë, edhe në emrin tim shumë faleminderit që po të gjinden ofër. Përshëndetje, respekt për zonë i gjeri dhe të vejiste njëshin. Sot kemi planifiku të realizo një bastën që të këthëndë në disa forma, në disa format luleve, si dhe në një pjesë dhe të këthëndët të vejiste njëshin. Dhe shpresoj të marrë një vlerësim nga anë i gjerit, sepse është një vlerësuse shumë më dhe rrët artit të kuzhinës. Hapim gradalesh nga pak nga pak që t'japim një formë të luleve dhe t'një të rëndë fili. Thank you.
Tash një njënjonin e përfundum bastonit, tash ndërsa njënjonin tjetër do ta bën TV një stinisin. Dhe shpesoj Gjeri tjetë lësimi jetë. Kemi përfunduar bastonin dhe si që shpjeguam në fillim në këtë pjesë është dekoruar në një formë të lules ndërsa në pjesën tjetër është që është nga citi është pjesë e emisionit TV21 në emisionin Gjeri. Tani lësimin mjetet nga ana juaj Gjeri. Faleminderit shumë. Miq të nderuar, e pam surprizën e Alkentit. Alkent, të faleminderit shumë në emrin tim personal, në emrin e komplet stafit të Diçka Po Zihet, por edhe në emrin e stafit të Radio Televizionit 21. Faleminderit edhe në emër të komplet publikut që po na përparson aq denjësisht në botë dhe po thyen rekorde dhe shpresojmë që do të vazhdosh të thyesh rekorde tjera të Guinnessit. Ndërsa në këto momente, miq të nderuar, unë ju lë me edhe një këngë nga Ana. Fantastike të kënduar nga Ana Kabashi që në fillim dhe Ana po vazhdon të na këndoj gjatë komplet emisionit, mirë po në këto momente ne do të dëgjojmë dhe do të shojmë Anën edhe live kështu përmes online rrjeteve sociale. Ku je Morion? Ku je ti që? Ku je Mori Loqki pas ke ndryshu flok? Po brej ndruva, se unë e gjithmonë kështu që ndrej në ngjyrat flakve. E shumë bukur po Trina, edhe pse mu edhe ngjyra kuqe, të te shumë bukur, shumë pëlqen. Po bre, ajo është dashuria jam e parë ngjyrave, po shumë e munimshme, e tash bona qef e rova të ngjyra jam pak ma për afërt me naturale. Shumë bukur, edhe tu pasën rrit. Po, mashallah. Mashallah. Dhe në karantin. Në karantin po troshëm, po rritën flok. Për rritën faj, trut, trut. E pas ke bo edhe një tatu. Jo, njeti këm. Mori si ki pas këto, para 2-3 vjetë. Po di, ne se nështë ati se ke po. Kjo është Phoenix. Phoenix, do me thonë rinjallje. Po. Rinjallje. Po. E shumë mirë, se shumë pak njerëz e din, e du të fort mja u spjegu. E thëmë, a din shka Phoenix? Dhe, jo, thëmë. E, spjegoj.
Ama nice, nuk po ata shumë nevojme ta shpikur. E jo, rrush. Kalëzëm tash qka ki bo. Ke hu në karantinë, di që ki qito cover, e së dësianët bukra shumë. Po ti qka ki bo, ku ke nejt, ku ke qenë. Se si jemi ndëgju në afare, heq. Jo, s'ke na fol heq. Jem kohën në Prishtinë, kom qëndru ma shumë, po njëkosisht edhe në Pej, në dy andë. E u bashkum dyqysh pak ma shumë familje, se ishim pak të shpërndam, ne se prindi kom se di me ata s'ku mujtë heq mu po, dhe me thonë. E si na po, edhe para karantinës, edhe mas karantinës na ka ra shumë gjatë, po bile me motra, me vlazën e me të smitajtës kështë, e bësha covers shumë. Covers ati kom dëgjush, te për bukur. Kom ledzu, kom pikturu, që është një hobi jame që unës e kom pas gjithmonë, pas e kom praktiku shumë. Se po mdo këtë rutina jetës, atë në harën, diqysh mi bo dësane që të pëlqenë, se të kapë që ajo rutinë edhe veç vazhdon shumë, edhe se din që ato ndodhë. Sa piktura? I kum bo 5. Me mi qu fotografit? Po, ani të dërgaj, se edhe ka në pëlqy, bile, bile, mëj me ta bo dhe të një dëratë. Oh, thank you, thank you. Këtë i kum shpënda që shto dërata, shoqeve, dikosh ku, hajtë bëma edhe mu një, se une nuk jam profesioniste, po, ja thëmë, Bajage, e thash qërë se kom praktiku edhe ma përpara, din dhe i thash shakuen nështë ta kësha shqit piktura, që i shkuen shumë nice, po njëri se di, po dupë ke ka njëra me ndodhë këse zanë si ka në qërë. Unë e të maj për fjallë se publikisht e ki thonë, kom e ta bo dhurat. Jo, kom e ta bo dhurat, shumë e vërtit, kështë nuk kom nevoj me mos me ta bo dhuratën. Ajo që unë e di që ti e bën mënyrë fantastike është këndimi. Falemdire. Vokalin e ki fantastik. Cilat kong i ke bo krejt cover, se unë e ti kom pa vetëm disa, i kom shiku, i kom djek, për cilat? Kom bo kong Michael Jackson, kjo që është me Save the World, se ke dyqysh, isha në për disponimet të ndryshme, adhen, edhe bëjsha kong që mu motivation, se për shambull ka njëherë ishe mirë, ka njëherë ishe keqë, edhe ka njëherë ndodhë ke mu qu natën, pa dhe dije zisha të se po qona, veç në tëllë ke gjumë i kejt e këthjelt, edhe në ashtë, edhe njëherë e këm pas një rast, kështu që jëmë që natën, edhe më ka ishku në zemë atë më rejt qatë shpejt, edhe si panic attack, edhe veç e këm qelë dire në banesës, edhe më dali mund prakë banesës, më ka dokë që u shlirova kejt. Se më dak isha kun të ngulfat, po get naj ondra, qështu të menu shumë, se shumë ku... Edhe ty najt pak mrena pak ma shumë se që jena mësu, edhe ajo ndikon shumë. Shumë ka ndiku, edhe une që shikom i natë venet e vogla, adin fobi, kam kështu me himu mshelë, për shambull, në tush kabinë, ose në salariuma, e kësi, adin. Ose në lift. Ose në lift, e tani, di që është zdi, kure qela dhe, më dak që u këfila. E kom kënu për sëri për bjeshi këtë kongën e kushe kënën këto këtë vjetrit bëndi vjetrit më ndej kom kënu Hapi sytë e zeza Hapi sytë e zeza mu kishtek që e kongë një ditë vë që kënë isha në përshpyrë thash hajtë e bëj cover tani isha live shumë shpesh në Instagram bëjsha video kënë isha ju përqekin njerë, zë hajde se po të prejesim, nësi a këna dhe qka po... Qënë bukur, i kom pa dhe unë e kom për cilë, ca kom pas kose, ti edin që na po punojnë prej shpije. Ka njerë isha në disponim, nuk më isha gjithë me hi, se ka njerë isha në disponim, të zha po më vjen me kajt në isa në tani, të në qa ka kjo. Më ngejshin kejt njerë, zë adin se një ku shkova naj tani jo të motra madhe, edhe me familje në sojna, tani pak në pej, tani pak në Prishtinë mëra më kone dhe vetë, edhe mami me babin si kisha këtu, dyqysh edhe ata... Edhe ata sigurisht janë mërzitë shumë. Po, janë mërzitë shumë. A e kanë plan me ardhë? Po, besoj që po, nëse ju ata du të me shku na, se... Adin, po, une po, s'po kam qef ata mi pru si jenë pak ma djetër, e mi pru në për aeroporte, plus babi është i bo më pracin zemër, e është pak dyherë. Po, po. E pak problem, e ma përpara marrën e një vizë, se sa aj... Sa ata me shti në ardhë këtu. E... Tash po shpresoj ma si në hapë, u hapë aeroporte, të të në shku. Me shpresa, mirë, po me shpresë, po rrim që edhe do të kemi shumë shpejt në studio,
edhe nuk do të shifemi kështu online, se ka marrë malli me të përqafti, edhin që kena punu bashkë. Po, ka qenë një vit fantastik, ti dhe Besimi më dyti, kështu që na kemi kalu te për bukur bashkë, na dyjat me komplet ekipin edhe shpresoj, që do të shihemi përsëri në studio, ki me ardhë, ki me na këndu, ki me gatu. A din që une e këmësu që shme gatu rizin të te. Edhe gjithë dhe moj men që duhesh për shambull me qitë kur ti qatë dy filxona riz, që duhesh me qitë dy fishin e rizit, uj. Tani, a din edhe gjithë më kujtoj që ajo që më patë të regu te, edhe kujtoj kështu kohën që kena punu bashkë me nostalgjisë, rizisht është kohën një ndërpunt e mija të para në televizion për këndim, edhe kom kalu shumë super, e kena pas një bashkëpunim te për të mirë, edhe falenderoj shumë, se gjithmonë më ki për kro, kështu që... Je zemër shumë e mirë, shumë zemër e mirë. Edhe tash, cilën kong po preferon me ndëgju publiku ynë, deri sa unë të përqafoj? Po i kom bo disa, kështu që po menaj Teuta Selimi, diçka më ka pëlqyer fort ja fala që ajo. Me një përshëndetje për Teuta Selimin, shpresoj ta kemi edhe Teutën në program. Shkojmë me një cover që e ka bë Ana Kabashi, miq të nderuar Enkas për ju. Atë na që më le, atë na që unda, edhe sot për ty gastronomin, për shkak se komplet emisionin e kemi të fokusuar në gastronomët e Kosovës. Edhe gastronomët, si edhe çdo
pun tjetër ka artë në vete. E ndoqëm Alkentin, i cili është 3 herë thyes i rekordit të Guinnessit, ndërsa tani po bisedojmë me një artist tjetër, me artistin e makijatove, me artistin e kapuçinove, me artistin e kafes, me Jetmir Maliqin, Jetmir Baristën, si e njohin të gjithë. Jetmir, si e? Mirë, gje, po jo. Gje, mirë. Qka po të shkruun që aty? 5 minuta për betin, filxan të matë, kafe për qepi. Mishë të ndërruar, që të rini kafe për qepi? Për betin? Kushtoja vetit 5 minuta. Po, kushtoja një vetës 5 minuta. Në rase, pritoni mja që të vetës kafe, shkoni pjeni dikun, zemrat e mja. I boni pak promet gastronomisë, cila është shtylla e tretë e ekonomisë të Kosovës, e cila e mbush buxhetin e Kosovës për ndryshe. A o që ashtu jetë mirë? A ashtu dhe më mendoj gjeri se pa e gri ka dhonë krizit mollë, kjo Covidit ashtu që ka ndohë, na du të me në animu pak. Absolutisht, për shkak se ty i ndihmu gastronomisë, i ndihmojnë edhe shtetit. Edhe shtetit, normal se mbushet buxheti i Kosovës, se paguen tatimet, paguen të gjitha. Në tregoj atë mirë, ti ke qenë pandemi, nuk ki punu prej datës 13 marse, u mbyllën restoranet, u mbyllën të gjitha. Qa ki bon pandemi? Jem qu prej gjumit, jem kon i gatshëm dhe kom posë vëlletin, me posë kontakte edhe me VIP, po edhe njerës tjesht, që kom dërgu në stop dhurata një kafet veçant që kom dërgu ati njerët, përmes Instagramit. Përmes Instagramit, mi që të ndëruar, përshkak se ka fotografu kafen, e ka bo ose ftyrën, ose fotografin, ose diçka ka punu me personajet të caktuara. Sa të tila i ke realizu, Jetmir? Ofër 800 diçka kafe po, 3 mujtët që i kom mëri ma tepër me... 800 diçka? Po i kam pritë shumë mirë, Gjeri. Shumë, bëndë, se u konë në ashta koha e mbëllë, që ka qenë, po i pritë shumë surprizën, kër u dërgeke për shumë në nxes, aj mesaj, kër e pa i këtë filxonë që së më keme dollë, e pritëshin shumë ditë të lumë tërë. O i zemë, po ajo surprizë pritët mirë edhe kur s'ka pandemi, për shkak se ti je përkushtu me e bo ftyrën ose emrin e personit të caktum, edhe normalisht që një person gëzohet kur dikush me ndonë te. Ky përkushtimi joti me gjithate duhet me u mirëprit edhe duhet me u dasht. Këm posë fakt surprizit mirë prej Italije që këm posë direkt e-maila ku tashtë po mujnë me hinat i pari shqiptarë në liber 3.000 kopje nëse zgaboj për mes Simona aty ka me konë recepta e mija për shumë të makijatës të spesës qaj i bajone. Bravo! Po, menoj që fund qërshorit dhe në shqitje dhe libri për mes Italisë. Bravo, shumë bukur. Në gjuhën italiane do të thot kjo? Po, në gjuhën italiane. Po, është mirë se jem Kosovar i parë që po... Po, shumë bukur. Unë shpresoj se që ti do të nga të regosh se kur dhe libri që të asigurojmë edhe ne një kopje pa tjetër për bibliotekën e diçka pozihet, se me gjitha atë nga duhet me e pas edhe me shenu këtë... Në gjarje, se me gjitha të është në gjarje e mirë për Kosovën. Po, jem të ashtu kontaktu edhe 176 barista këtë botën që jena. E këna formu komplet kështu një përmes WhatsApp-in, që i mojna garët në medi. Po, edhe atë mirë është, jem të ashtu në rënditin e 40, se 45 nuk gavloj, po ja ka vlete ato, se nëmë së po dominaj në për botë. Ti theu, Jetmir, m'ka pri fati, mirë po unë mendoj që t'ka pri puna. Se ti ki punu për këtë gjë, edhe non stop ke qeni angazhum për këto artet e vogla që i bën ti në ata filxhana. E tash, kur punon shumë, edhe fati vjen. Tash, po i lëm të gjithë me atë qka ke pregaditi, se dhe unë e kom surpriz, se Agroni nuk më kalon me e po. Shpesë që ju përqe edhe publiku, për edhe juve. A ke edhe diçka për fund me thonë për publikun tonë? Letë kanë dorem pak që kjo Covidit në me koha që ka qenë përpara lufta, na i nani sprejt zerës. Për tash një nani nërt zerë, si biznisit, si gastronomia, si gjdo sen, e kanë kështirë, po dhe se që e kalonë edhe këtë krizë.
na pos edhe ku më këshia. Mishte nderuar po ju lë me punimet e Jetmir Maliqit apo Jetmir Baristës, ashtu si e njohim të gjithë ne miqtë e tij, por edhe miqtë e Instagramit. Përshëndetje, unë jam Jetmir Maliqi, sa po përfundova këtë punime në këto që shifë. Tash po du me fillu me procesin e spesës. Kjo është dozeri, si që tërë, ku pastrojë të përë. Shkojnë me mbushin e... Shkojnë me një shtypje. Pastrimi i sitës, si gjithëherë. Aromi është fantastike, të shirë, kremoza e kokës. Kjo është krema. Espresos. Kjo është krema e qumshtit. Kjo është makijata e zakonshme që e përdoret në qytetin e Prishtinës apo në gjithë Kosovën. Këtu e kam pak në gjyrë të makaronca që përdojrës gjithë të herë. Top e vendosi të apër. Në këtë njërë i vendosi të lukër të dhe e lëshohet që për mu do. Nëse mu një edhe këtë pjesë këtë me amë dhjeni të kërë. Bërë të dhash me bukë. Në marrë edhe një dy kukrat kaftës që të klienti më dukë më atraktive. Për sot, me kashpe për fundajone. Oh, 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 oh.
përshëndetin që ku s'të ndëruar. Pas jemi në sezonin e verës dhe edhe është sezona e trangujve, edhe si duket këtë verë jonë shumë të mirë, prandaj unë sot do t'ju tregoj një recet ose këshin se si t'i përgatisni në mënyrë naturale dhe është një mënyrë e cila përveç asoj që do t'jetë shumë e suksesshme, është shpejt dhe po ashtu është shumë e shëndosh. E ajo përgatitet në këtë mënyrë. I merrni dikun një kavanoz prej 2-3 litra dhe për atë ju nevojitën dikun 2 kg trangu. Trangu i prini, normal mas pari lani, terni, mirë, pastaj i prini, jo ma shumë as ma pak, nuk keni nevoj mi matë, për para fërsisht deri ka 2 cm. Dhe i paloni kështu në kavanoz. Pastaj, e merni e veni ujin me blu, dhe ku të vlon ujin, ja veni. Në 1 liter ujin, 2 luk, kishte qenë mirë me qenë krypa trash, po masi s'kemi trash, e bëni edhe kështu me kryp të in. Do të thotë, 1 litër ujë, 2 lung kryp, 3 lung uthull molle, dhe asgjë tjetër. E lëni këto pak me blu, deri sa të tretet krypa, dhe pastaj, kështu duke vluar, ja këtheni kavanozit. Tu, si pas dëshire, mund t'i veni 2-3 gjethe da fine, nëse keni dëshirë. Nëse jo atër i boni vetëm me krypë dhe me ufu, por edhe gjethi da fine së shumë e mirë, dhe më thoni jep një aromë, po ashtu i veni piper të zi, dhe tashti pasi që të këtë vluar uj, ja këthemi, kështu duke vluar. Kjo bëhet për arsye se për mu bo ma shpejt, do të thotë nëse nuk ja qëtë një uj në vajt, munden mu zbut, ose të ishdasht për shamu të kun rreth 15 dit me nej deri sa të vjen. Po kështu, ju mund të hani mrena 3 deri në 4 dit. Qëtë në mirë kështu, i mbyllë në mirë me kapak dhe këto jonë të gatshme. I leni dikun jashtë nërhije, për 24 orë kishtë qenë mirë, t'i mbulonin kështu me një picet që t'i ngele t'a nxitin brenda dhe kështu i leni dikun jashtë në balkon apo dikun në oborë nërhije 2-3 ditë, 4 ditë këto jonë vesh të gatshme për t'i gra. Shikus të ndëruar, ishte kjo një këshin se si ti konzervoni trangujt veror deri në emisionin e ardhshëm. Unë ju përshëndes duke ju uruar që të mirë. Gati një ditë jeti pa parashikueshëm. Por me Veget, gjela jote është gjithmonë 100% e suksesshme dhe 100% e shijshme. Vegeta, 100% origjinale. A dini se sardelet përmbajnë 2 herë më shumë proteina se djathi i njom? Ato kanë 2 herë më shumë vitamin D se vezët, pastaj 3 herë më shumë kalcium se qumshti. Vetëm peshk, kryp dhe vaj, ku ka më të fortë se sardelet? Eva dhe Mirela Sardelet. Dini cila është kompania me rjetin më të madhë dyqaneve elektroshtëpiake në Kosovë? Eksperienca, profesionalizmi dhe cilësia e bëjnë që kompania Aztek të jetë distributor lider i teknologjisë, si dhe kompania me rjetin më të madhë dyqaneve dhe teknologjisë në Kosovë, duke përfshirë 18 pika të shitjes në të gjithë territorin e Kosovës, e gjitha ajo që ka ju duhet, Aztek ju ofronë.
Aztec përfshin të gjitha kategoritë e produkteve duke filluar nga teknika e bardhë, TV dhe IT, telefoni, elektroshtëpiake të vogla, produkte të kujdesit personal, produkte për ngrohje, ftohje e të tjerë. Aztec ka një gamë të zgjeruar me produkte dhe brende të njohura ndërkombëtare si Philips, Samsung, Toshiba, Sharp, Lenovo, Bosch, Blackview, Remington, Babyliss, Hugo, Electrolux dhe Clatronix. Aztec ju ofron atë që nuk mund ta gjeni dokun tjetër. Shijo momentin me brendet Arsi. Ikim në një pjesë tjetër të qytetit, në pjesën ku vlon çdo gjë, në pjesën e kafeve të vogla. Aty gjatë kësaj kohe lindi edhe një restoran i lezetshëm, praktikisht bar, të cilin e menaxhon Fisnik Bekolli, njëri nga miksologët më të mirë të koktelave, të pijeve të ndryshme. Fisi, si e? Përshëndetje. Fisi, gjatë pandemis nuk ka punu restorani, bari, nuk ka punu fare. Po, ashtu, po. A e kishet vështirë vendet në shtëpi? Po, fillimi ishte i mirë, ashtu, më mise i duhur. Kisha po menajt me grune dhe me qika, që ke pse një radhë, po, pastaj filloj të bëhet pak e mundinshme krejt situata, pasi që jemi mësu me punu, e sidomos me vepru e me maru koktela shumë të mirë, po tash mirë që kemi fillu nga pak, slowly, but surely, që thojnë, e të shohim ku po shkojmë tash të tutje. Unë e di që gjatë pandemis ti ke punu bajagi shumë në një menu të ushqimit, shumë të lehtë, do të thotë që i përshtatet edhe kokteleve të cilat donë me i prezentu, edhe pijeve të cilat donë me i prezentu në barin tënë praktikisht. Edhe me atë menu je prezentu edhe në një web paqe ku mund të klikohet edhe mund të porositet, është qashtu? Cila web paqe është ajo? Është M-Dining, është një platformë ku ofrojnë shërbime të be faqes normal të menyjave, ku tash sidomos tash për gjatë pandemis, ku tash pas karantinës që menyjat mos më qenë normal të jenë dezinfektuara ose një përdorimshe, atëherë njerëzit, klientët mund të klikojnë në telefonin e tyre dhe të zgjedhin produktin e duhur që dëshirojnë. Do të thotë, bile kjo urdhëresë e qeverisë, po zbatohet në mënyrë strikte për shkak se nuk prekin menu me dorë, por e porosisin nga aplikacioni që e kam në iPhone të vetit. Ashtu është, po. Ju keni startu me datën 18 maj, nuk keni bo delivery, nuk keni punu, po me 18 maj keni startu edhe me delivery. Si shkon të puna e delivery? Po, mirë, është, nuk ishte keq, po normal me mangesat shumëta, klientët nuk guxojnë të dalin ende, të porositin, janë ka më shumë vetësim të shumica, edhe pse pakica janë ka dalin regullisht si kur gjo s'ka ndodhë. Bari i restorani është fully operational, do të thotë operon me të gjitha kapacitetet, a jeni të gatshëm tani për verë, do të thotë korriku gushti, aeroporti po hapet, me aeroport vjen diaspora, a jeni të gatshëm? Po, jemi të gatshëm. Diaspora shqyrë që janë, mirë që po vinë, gjithajnë në regullë, tavlinjat janë distancat duhura, sanitus janë të vendosu në përderë, dhe gjithajnë menyjat si që cekum janë digitale, kemi punu edhe në menyjt koktela, një menyjt shumë të mirë koktelave dhe të ushqimit, kuzhinjerja është suedeze, që është
jemi ka e qenisim një menu shumë bukur me Suede, s'ka di çfarë dallimi prej neve dhe tyne, po është diçka shumë interesante që mund njerëz më ardhë dhe me provu. Sidomos te kuktejet janë signature, krejt janë prej meje, si që mund të edhe një me pa prej videos, kemi një strawberry and cream që është inspiruar prej kampionatit të tenisit në Wimbledon. Po kemi edhe shumica kokteve tjerë janë të inspiruar prej diçkafit në përbot ku ka ra me punu e me vepru. Mirë, unë e di që e ke ndru edhe menyn e koktelave, mirë, po unë personalisht kur të vi unë e du një koktel me bourbon që e bën ti fantastik. Edhe do ta keni në menyn apo jo? Apo vetëm me kërkesat veçanta? Po është me kërkesat veçanta, unë e di cilin koktel e kiti. Është rëbërt Negroni, që është mikser që Negroni bëhet me gin, po në këtë rast kemi vendosë me bëhet me bourbon. Unë e po të premtoj që do të vi ta provoj këtë koktel shumë shpejt, brenda ndoshta këtyn e ditve. Ty të dëshiroj shumë sukses, edhe shpresoj që menyja e re e koktelave do të hec, për shkak se je njërë ndër koktel bërësve të thomë Shqip, apo miksologve më të mirë në Kosovë, dhe une e di që koktelat e tu edhe përmenden edhe adhurohen, kështu që ty të dëshiroj shumë punë, shumë sukses, ndërsa miqve të mi i dëshiroj që ta vizitoni, kërkoni Fisnik Bekollin, kërkoni barin Lakuriqi, e do të ndjekni edhe koktelin Lakuriqi. Verur që shkojna drejt në Wimbledon, kulminar në Wimbledon and Strawberries është kombinati i famshëm i tenisit. Ky koktel paka shumë është për Wimbledon and Cream thirrët, ku i kena një vodkë të mirë, kena pak vanilla, normal drezat dhe po shumë summer year, kena kremë në fund, po që tu e ba, tu e tregur, shkojmë në Boston Glass, shtojmë drezat, të drezat kena pak menta, për një ajapat freshnesin koktelet, kemi 25 ml sirup, sheqeri, i kombinuar me mjalt. Këto gjitha duhet shtypen për me nxerë aromën. Triki krej kësajna për me nxerë aromën, sa më shpejtë sheqeri e krynë në punë. Mani men, citrusi e blokon sheqeri e dirën, pavarësirë si në shimë, si në pije. Me sheqer për me fërmu balansin, kemi lime, që dhe shtypim 25 ml lime juice. Zakonisht një lamë përmban 50 ml lamë, kështu që gjysa lime zakonisht është 25 ml. Këto e kena të balansume, kena shijin e drezës, kena mentën, kena sheqerin, kena lime-in, që kjo shija e balansume, ta është vendosëm për alkoholin, cili është vodka. Ne përdorim gregus, sa me e mirë vodka, që është me e mirë kokteli. Këta e kemi 50 ml. Për mi ashtu edhe pak shije, për me pa bashk, përdorim edhe galianën, që është vanilla liker. Këta e kena një desh, ose 10 ml. Vanilla është opcionale, mundi me përdorë likerit ndryshme. Pak fi foam bitters, kjo është zavincim i vesë barë. Ku tani përdorë kjo, kjo është vetëm sa për
ja jap teksturën bukurë kuptelit. Këto janë do të thonë përbërësit që kemi vendosë, ta është kjo do të muftof, mu tund edhe mu dërë në gotë. Sa ma shumë akull. Kullim shekën, shekër ati 5-6 sekunda. Okej, okay, kjo në ato. Kjo është një krem ishi të prezës. Kjo është një specialitet i koktel barit lakurish. Kjeni dhe të kurin. Edhe, voilà, strawberries and cream. Să-mi găvești